Bashkimi Evropian ka siguruar 2.890.000 euro për bashkëpunim ndërkufitar mes Maqedonisë dhe Shqipërisë, si pjesë e programos IPA 2. Ambasadori Evropian Samuel Zhbogar theksoi se kjo është mundësi e mire për forcimit të marrëdhënieve bilaterale në mes të dy shteteve, dhe se pret që me anë të këtyre projekteve të tejkalojnë sfidat që preokupojnë të dyja vendet. Ne duam të shohim propozime që i prezantojnë nevojat e vërteta të komuniteteve dhe që kanë potencial të forcojnë lidhjet midis komunave, bizneseve dhe komuniteteve. Bashkëpunimi ndërkufitar shpesh ndikohet nga mjedise komplekse në kuptim të administratës, politikës dhe drejtësisë. Projektet e financuara nga BE duhet të jenë në gjendje të tejkalojnë këto sfida dhe pengesa. Ministri i Pushtetit Lokal Shiret Elezi theksoi se deri tani janë realizuar 85% të mjeteve të programës IPA 1, që ishin destinuar për bashkëpunim ndërkufitar me Shqipërinë. Në suazët të periudhës së parë, në periudhën 2007-2013, përmes instrumentit IPA janë financuar mbi 51 projekte në bashkëpunim ndërkufitar në mes të Shqipërisë dhe Maqedonisë me vlerë të përgjithshme mbi 7.2 milion euro. Zëvendës ministri për çështje evropiane Arber Ademi theksoi se këto fonde ndikojnë në stimulimin e zhvillimit të balansuar gjithëpërfshirës dhe zhvillimin e qëndrueshëm socioekonomik në fushën ndërkufitare, respektivisht rajonet e Pellagonisë, Pollokut dhe rajonin jugperëndimor nga ana e Maqedonisë dhe rajonet Dibër, Korçë dhe Elbasan nga ana e Shqipërisë. Thirrja publike është e hapur deri më 1 nëntor, ndërsa mundësi konkurimi do të kenë institucionet të sektorit publik, komunat, ndërmarrjet publike, organizatat joqeveritare, shkolla, universitetet dhe subjekte tjera jo ekonomike, për projekte në stimulimin e bashkëpunimit ndërkufitar, si dhe në sferat për zhvillimin e biznesit, turizmit, trashëgimisë kulturore dhe ruajtjen e mjedisit.